Do të shkojmë me një ngjarje të fundit. Kryeministri Edi Rama ka thirrur në Tiranë drejtuesit e partive politike të Maqedonisë së Veriut, një takim i cili sapo ka nisur. Do të shkojmë drejt për drejt me kolegën Mola Luku për të mësuar më shumë. Mola, mirëmbrëma dhe kush janë drejtuesit e partive politike maqedonse të cilët janë përgjigjur kryeministrit dhe kush nga ata mungon? Përshëndetje Everest, atëherë sapo ka nisur në fakt takimi i kryeministrit Rama me liderët e partive shqiptare të që janë në Maqedoni. Atëherë të ftuar në fakt të cilët kanë konfirmuar pjesëmarrjen e tyre janë kreu i partisë BDI-së Ali Ahmeti, Arben Taravari i Aliancës për ndryshim, Mendu Thaçi, kreu i PDSH-s dhe Afrim Gashi, kreu i Alternativës. Atëherë siç e kemi thënë edhe më herët, Bilal Kasemi, kreu i Lëvizjes Besa, nuk e ka pranuar ftesën e kryeministrit Rama dhe nuk ka ardhur në Tiranë për këtë takim informal, pasi sipas tij ai ka refuzuar të ulet në një tavolinë me krerët e partive të cilët po largojnë qytetarët nga vendi, referuar këtu Ali Ahmetit. Siç e dim në fakt, këto kritika të forta kanë ardhur edhe nga kryetari Lëvizjes Besa, i cili është shprehur se ky takim i kryeministrit Rama në fakt është për të konfirmuar edhe një herë atë të Ali Ahmetit, siç mund të themi edhe më parë dhe Bujar Osmani, i cili është nën kryetari i BDI-së, ka thënë se ky takim në fakt nuk është për ato kritikat e forta të cilët ka ardhur nga Bilal Kasemi dhe Fatmir Limani, por kanë ardhur thjesht për të një takim informal i cili është bërë për vitin e ri. Gjithashtu, ai është shprehur se Osmani është shprehur se kryeministri Rama është një mik i fortë i Maqedonisë dhe kjo mbledhje në fakt është thjesht një takim informal, të cilin ai e ka vendosur për të takuar me partitë shqiptare të Maqedonisë dhe për situatën që është në Maqedoninë e Veriut në këto momente. Mirë Mola, faleminderit për raportimin, do lidhemi sërish nëse do të ketë zhvillime. Ishim